Apostoli i ditës, vështroni se mos ju gënjenjë do një me antë filozofiset të filozofiset ma shtrimi të kodë si pas traditave të njerëzve, si pas elementeve të botës dhe jo si pas krishtit, sepse të ka i ri truporish gjithë plotësia e jeshis dhe e kai, i një të plotë të ka i, cili cilë shkryet e shdo autoriteti e shdo pushteti, në të cilin edhe u dhe rëthpret me rëthprej që zbët me dorë, duke gjveshur trupin e mëkatëve të mishit me antë rëthprej së krishtit, duke varosur bashk me atë në pakzim në të cilet edhe unë gjallët së bashku me antë besimit të veprimit përëndis, i cilin gjallëja të prej së vdeku. Të dashur më krishtin, sot më datë një të jenarit, vidit 2020, Ne ledzojmë nga letra e Aposto Pavli drejtuar Kolosianëve, kapitullu 2, vargun 8 dhe në vargun 12. Në vargun 8 në thuet, vështroni se mos ju gënjejnë do një me antë të filozofis e të mashtrimit të kodë si pas traditave të njerëzve, si pas elementeve të botët e jo si krishtit. Apostol Pavli është i shqetësuar për mësuesit e rem që kishin hyrë te Kolosianët, prandaj bën thirrje për vigjilencë. Kolosianët rrezikoheshin të mashtroheshin nga mençuria e njerëzve në thonjza që bazohen tek botëkuptimi jo biblik. Shpreha e apostull Pavli të regoni kujdes, i vën në alarm për së e situatës dhe do për të qenë vëmën qëmë të mos mashtrojnë për mes në ndjekjes reme të mënquris dhe njohuris. Këtu në ebe një edhen për herezin që ishte të kolosianët. Ajo përfshin të filozofin njërzore, traditat e njërzve, rritet njërzore, shkencën e kohës dhe mendimet e botës. Apostu Pavli po i parlemron ata pra kolosianët për një loj mësimi që nuk ka asgjë që fërmëzohet nga unë gjithi Jesu Krishtit, sepse a mësim nuk është si pas Krishtit, pra nuk është mësim i mësuar nga apostu të cilët u mësuar nga vetë krishti. Rezia e kolosianve premtonëte shumë, por nga që ishte bërë nga njeriu, ajo nuk mund të shpëtonëte. Dhe Apostu Pavli vëthesin të këfjala njeri, prandaj ata duhet të i refuzonin këto mësime të cilat si shtash ishin njerëzore dhe jo të perëndishme. Dhe kështu ata duhet të refuzonin idet e botës e cila mbështetet thjesht në një orin njerëzore që në shumicën e rasteve janë të gaburat. Apostu Pavli, për këtë gjë shkruan dhe në letrën drejtuar Galatasve, ku a i thotë, kështu edhe ne, kur ishim foshnje, ishim robër në forcat e botës, por kur shumë bushku, a përëndia dërgojt të birin, i cili rindi për një grua që ishte në ligjë, që të shpërbrej ata që ishin në ligjë, që të marin birësin. Pra, Apostu Pavli kërkon të sjaroj kolosianve se ne nuk mund të vazhdojmë më të bëjmë praktikat e ligjit të dhjatës vjetër, sepse kjo herëzit e kolosianet kështë e nga judejnë që nuk e besonin shpëtimin në krishtin, por kërkonin të të këthene ato, ata pra kolosianën në praktikat e ligjit e dhe jatës vjetër. Po ashtu dhe apostu Petro në letrën e ti të dytë ka shkrojtur për këtë qështje dhe më konkretisht a i thotë, edhe zëmën e gjërë të zotit ton logaritën një për shpëtim, si kurse edhe vlaju i dashur Pavli ju shkroj juve si pas dituris që ju dha ati, si kurse edhe në gjitha letrat e ti duke folur në ato për këto qështje, në mes të cilave ka disa që janë të vështira për të kuptuar, të cilët të paditurit e të pa qëndrushmit i shtrembrojnë, si kushtë edhe shkrimet e tjera për humbjen e vetës të tyre. Pra, e thamë dhe mësi për heretikët ju denjë kishë jurën të kolosianët dhe kërkonin të shtrembronin mësimin e apostojve të apostoj Pavlit, e cili i kishtë ndryquar kolosianët me besimin në krishtin. Por, të dashu më krishtin, këto gjera vazhdojnë dhe ndodhën dhe sot e kësa dite për përsëri heretikët vinë dhe trokasin në dyert të shtëpive tona ose na atakojnë në rrugët tona dhe kërkojnë ne hapin mësime të gabuara që bie në dëshmë mësimin e Krishtit të Ungjillit por dhe traditave të kishës. Prandaj duhet bër kujdes, duhet jemi të vëmendshëm. Ne gjithmonë duhet bëjmë një pyetje, këto mësime vijnë nga njeriu apo vijnë nga Perëndi njeriu, Isu Krishti? Vijnë nga të dërguarit e Krishtit apo thjesht vijnë nga të dërguarit e njerëzve të tjerë të cilët nuk kanë lidhje me kishën. Dhe aq më tepër këtu do të flasim edhe për disa tradita dhe zakona të cilat neve i transmetojmë brez pas brezi në brenda familjes që kanë bënë thjesht me rituale për fat për uh, uh, kismet, si mund të themi, që njerëzit mbështeten në këto gjëra dhe harojnë mësimin e Krishtit dhe mësimin e Kishës, i cili na sjell vërtet shpëtim. Por le të vazhdojmë dhe lexojmë dhe vargjet e tjera për sot, jemi në vargu 9 dhe në vargu 10 ku na thuhet. Sepse tek ai trupëris gjithë plotësia e jeshis dhe jeni të plotë tek ai i cili është kryet e çdo autoriteti dhe çdo pushteti. Qëllimi i filozofisë së këtyre heretikëve judenj ose prishësve, pra ki, që kishin ardhur për të prishur grigjen e Zotit, është që ata të dobësonin besimin tek biri i Perëndis. Apostu Pavli e shon thirrjen para lajmëruese për vigjilencë. Por cila është e vërteta që duhet kishin vigjilencë? Sepse Apostu Pavli kërkon të thot të krishti banon trupërish gjithë plotësia e hynis dhe ju keni marë plotësinë në të, pra në besimin e Isu Krishtin, por këtë pra po këndështonin prishësit dhe përsëri Apostu Pavli të regon madhështin e Isu Krishtit dhe përsëri u thot se ku shikojnë Isu Krishtin, ata i shikojnë përëndin në mish ashtu si dhe unëgjithor Johan në unëgjithën e ti ka shkruetur. Filipi thot, o Zot tregon atin dhe na mjafton. Isu i thot, kaq ko jam bash me ju dhe s'më ke njohur Filip. Ai që më ka parë mua ka parë atin dhe si thua ti tregona atin. Pra, ungjëllor Joan thot që duke parë Isu Krishtin ne kemi parë Perëndin, Atin, të njëjtën gjë para që thoshte edhe apostull Pavli, i cili përsëri këtë mendim ai e thot dhe në letrën drejtuar Timotheut, në letrën e parë ku lexojmë. Dhe pa kundërshtimi i madh është misteri i besimit. Perëndia u shfaq në trup, u vërtetua nga shpirti, ju duk ëngjeve, u predikuan ndër kombe, e besoi bota u ngjit lart me lavdi. Dhe për kë ka fjalën këtu apo Pavli? E ka fjalën për Isu Krishtin. Kështu pra, gjithçka që Perëndia është në esencën e tij hyjnore, po ashtu është dhe Krishti. Pra apostu Pavli thekson se gjithë plotësia e esencës hynore banon në Isu Krishtin. Nuk duhet këtë asë një dyshim në lidhje me faktin se kush është Isui. Isui është birë dhe fjale e përëndis, e bër mish njeriu, si thotë dhe ungjillori Joan në fillim të ungjillit të tij. Dhe fjala u bëmish e qëndroi në ne dhe pam lavdin e ti, lavdin si të vetëm lindur i preatit, plot hir edhe me të vërtet. Pra ndaj, apo Pavli kërkon të thotë kolosianve dhe të gjithë neve në shdo ko, se ne të gjithë plotësin e hirit të përëndis e shikojmë në Isu Krishtin, dhe duke u bashkuar me Isu Krishtin, ne jemi bashkuar me Perëndin. Kështu që nuk na nevojitet as një njohuri, as një dituri, as një zakon, as një praktik tjetër njerëzore e cila bie në ndesh me këtë mësim të apostull Pavlin në lidhje me Isu Krishtin. Pra, nuk ka vend për një njeri tjetër në fronin e zemrës son përveç se të Isu Krishtit, që është Zoti njeriu. Dhe vazhdojmë edhe flasim edhe për vargjet e tjera për sot, dhe në vargu një mdjet në thuet në të cilin edhe u rrethpret me rrethpret që zbëhet me dorë duke gjveshur trupin e mëkatit të mishit me antë të rrethpret së krishtit. Apostu Pavlit tashmë i drejtojt ritualit të rrethpret. Ju u rrethpret. Në dhjatën e vjetër rrethpreja ishte shënjë e jashme e beslidhjes që përëndia bëri me Abramin dhe një vull e antarsis së njerëzve në këtë beslidhje dhe që kjo beslidje u bëdhe me popullin e Izraelit. Por, prishësit, pra këta heretik ju denjë, thoshin se njëzit që ishin këthyre në besim të Isu Krishti, duhet të vazhdonin praktikën e rrëthpërjes, pra ata duhesh të bëni këtë praktikë që Zoti pra ja kishtë dhe në Abrahamit dhe popullit të Izraelit. Por mësimi i apostull Pavli thoshte se besimtari në Krishtin nuk ishte më nevojë të rreth në mish për të qenë i plot në Krishtin, sepse ai Krishti pra i përmbushi të gjitha simbolet e dhjatës së vjetër, të gjitha ritualet, duke e nxjerr të gjithë fen judaike jashtë funksionit, sepse të gjitha u përmbushën në Krishtin dhe me Krishtin filloi një dhjatë e një beslidhje e re. Në letrën e apostull Pavli drejtuar Efesianëve ne lexojmë, sepse ai është paqja jon, ai që i bëri të dyja një, dhe rrezoi murin e ndërmjetës të ndarjes. Krishti pra është paqja ajon me Perëndin. Paqja ajon me Perëndin nuk vjet më sipas ritualeve të dhjatës së vjetër, sipas praktikave të dhjatës së vjetër, por në Krishtin. Tani rrethpreja për cilën flet apostull Pavli është shpirtërore te besimtarë në Krishtin dhe ajo është një rrethprerje në zemër. Këtë ai e ka sqaruar shumë qartë dhe në letrën drejtuar Romakëve dhe letrën drejtuar Filipianëve. Konkretisht në letrën drejtuar Romakëve ne lexojmë: sepse nuk është judeas a i që është nga jashtë judeas, asë rrëth prere a i që duke në mishë. Por, vazhdonë, judeas është a i që është për brënda judeas dhe rrëth prere a jo e zëmrës, është si pas shpirtit e jo si pas shkronjës, nderi të cilit është jo prej njerëzish, po prej perëndis. Dhe, si shtamë dhe në letrën e drejtuar Filipianve, përsëri Apostu Pavli për këtë qështje shkruan. Uruni nga qendë, pra e ka fjallën për të pabesët, runi nga puntorët e ligjë, runi nga rrethprerja, sepse rrethprerja jemi ne që adhorojmë përëndi në shpirt dhe që mburë në Isu Krishtin dhe nuk besojmë në mish, donë se edhe unë kam besim në mish dhe këtu bëhet fjallë që edhe a ishte një jude. Nëse pa në tjetër se ka besim në mish, unë duhet ke më tepër. Pra, aposu Pavli, i cili vetë ishte një jude, pra i cili në trupin e ti a i e kishtë e kryer ritualin e rrëth përrejës, si shtot përserit e letra drejtuar Filipianve i rrëth përrejës dhe ditësh pre kombit të Izraelit për fisit të Benjaminit e bre pre e brejnve si pasi gjithë farise, apo Pavli thot që të kështerët pra nuk duhet vazhdojnë më të rrëth sepse si shtash kjo u përmbush në krishtin i cili vet u rrëth në ditën e tetë, për të na shkëputur njëre për gjithmonë neve nga praktikat e ligjit dhe rrethpreja ishin një ikon e flimit të tij në kryq, sepse me anë gjaku të gjakut të Krishtit që doli nga trupi i Krishtit, ne na u falën mëkatet, u vendos paqja me Perëndin dhe u hap rruga për të vajtur në qiell. Dhe nuk kemi më nevojë që ne të rrethpritemi, sepse për ne u rrethpre Krishti, për ne deri gjakun Krishti. Dhe kjo çfarë ndolli me Krishtin ishte e premtuar edhe tek profeti Jeremia që na thot. Ja do të vi ditë të thot Zoti, në cilën do të vendos një besëlidhje të re me shtëpinë e Izraelit dhe me shtëpinë e Judës. Jo si besëlidhja që kanë vendosur me etrit e tyre ditën kur i zura për dorë për të xhir nga vendi i Egjiptit, sepse ata ishin këne besëlidhjen time, ndosë unë isha perëndia i tyre thot Zoti. Por kjo është besëlidhje që do a vendos në shtëpinë e Izraelit mbas atyre ditëve thot Zoti. Do të shtie ligjin tim në mendjen e tyre dhe do ta shkruaj mbi zemrën e tyre dhe unë do të jem Zoti i tyre dhe ata do të jenë populli im. Pra, si pas profetit Jeremia na flitet për një tjetër beslidje, një beslidje që e inaugurojë Krishti. Dhe po një të njëjtën gjë, foli profeti Jeremia dhe ashtu si aposu Pavli drejtua kolosianve, a i e sjaron për sëri në letën e drejtuar e brejnve ku në thot. Sepse po tishte patmet ajo e para, pra e ka fjallën për bestin e vjetër, nuk do të kërkojë vënd për të dytën, sepse përëndia duke qërtuara ata thot ja tek po ditë thot Zoti, do të bëj një dhjatë re në shpinën e Izraelit dhe me shpinën e Judës, jo sipas dhjatës që bëra metrit të tyre atë ditë që i rroka ata prej dorë, që ti nxjerrja ata prej dheut e Egjiptit, sepse ata nuk qëndruan në dhjatën time dhe unë si vura re ata thot Zoti sepse kjo është dhjata që do të bëj në shtëpinë e Izraelit pas atyre ditëve thot Zoti do të vë e mia në mendin e tyre e do t'i shkruaj ato mbi zemrat e tyre dhe do të jem atyre perëndi dhe ata do të më jenë për popull të vazhdon dhe nuk do të mësoj gjithë se cili vëllani e ti duke thënë një zotin, sepse të gjithë do të më njojnë që prej të voglit të tyre deri tek më të, të mallin e tyre, sepse do të jem për dallimtar në pallësit e tyre dhe nuk do të kujtoj më mëkatet e tyre dhe paligjësit e tyre, duke thënë të re e vjetëroj të parën dhe ajo që vjetërohet plaket është afër prishjes. I themi të gjitha këto të dashur më Krishtin për të kuptuar pse neve të krishterët nuk rrethpritemi më një praktik që e vazhdojnë dhe disa fetë të tjera, por neve nuk rrethpritemi sepse ne kemi bërë një rrethprerje tjetër, një rrethprerje në zemër, një rrethprerje në shpirt nëpërmjet Isu Krishtit. Dhe kjo vjen me anë të misterit të pagëzimit. Dhe këtë na sqaron apostull Pavli në vargun 12 në këtë pjesë të letrës drejtuar Kolosianëve ku thot konkretisht: "Duke varrosur bashkë me atë me anë të pagëzimit, në të cilën edhe u ngjallët së bashku me anë të besimit të veprimit perëndis, i cili e ngjalli atë prej të vdekurve. Pra, të varrosu bashkë me të në pagzim. Pagzimi është një nga dy misteret të që i themeloi vet Zoti Jezu Krisht, misteret e iniciuese të dhjatës së re. Pra, e para është darka mistike që Zoti Krisht kreu me nxënësit e vet, por a i themeloj dhe misterin e pakzimit, e themeloj në vetën e ti, pra kura i u pakzua në lumin një urdan nga joan parens dhe pakzori, por kur dhe vetë Zoti Jezu Krisht i urdhroi nzanësit e tij që të shkonin duke filluar nga Jeruzalemi, Samaria, pastaj në gjithë kombet dhe ata që do besonin tek ai të pagëzoheshin në emër të Atit, të Birit dhe të Shenjtë. Dhe shërbimi i parë që kryen apostujt në ditën e Pentekostit ishte pagëzimi i 3000 vetëve dhe kështu filloi edhe ditëlindja e kishës. Pra, pagëzimi ilustron ngjalljen ose rinjallin shpirtrore, duke të reguar përfondimin e jetës së vjetër dhe fillimin e njetës së re. Pra, e një beslidit të rej që Zotë bëri me fillim me popullin Izraelit, për dhe pastaj me të gjithë kombet. Pra, ne jemi të varosur bashkë me Krishtin në pakëzim, duke varosur bashkë me Krishtin në pakëzim, nuk mbetemi në varë, por si që Krishti unë gjallë për së vdekush, kështu edhe ne rinjallimi bashkë me Krishtin ma anë të besimit në atëm. Prandaj, ndaj, pakzimi është një shenj e jashtme e hirit të brëndshëm që ne marim brënda vetës tonë. Kjo është arsyeja që në kishën tonë ortodokse, mbas misterit të pakëzimit, e cili është pastrim, ndriçim dhe shenjtërim, vjen misteri i mirosjes, pra zbritja e Shpirtit të Shenjtë, i cili që nga ai moment banon brenda nesh dhe ne bëhemi krishterë, ne bëhemi tempulli gjall i gjallë i Perëndisë. Prandaj, kur dikush vdes, api tjetër është varrosja, por neve nuk besojmë vetëm në varrosjen, pra në vdekjen, sepse ne besojmë në Krishtin i cili vdiq u varrosi njëri, por u ngjall si perëndin njëri. Kështu pra, edhe neve, duke u bashkuar me Krishtin në vdekjen e tij, në varrosjen e tij, siç e thanë dhe mosipër, ne bashkohemi me atë edhe në ngjalljen e tij për filluar një jetë të re. Dhe kjo jetë e re është ndryshe nga të gjitha ritualet dhe praktikat edhe jatës e dhjatës së vjetër. Dhe kjo është arsyeja që krishterimi nuk e njeh dhe nuk e pranon më praktikën e rrethprerjes, por a i ka një tjetër rrëthprejen në zemër. Pra ndaj, të dashu më krishtin, duhet bëjmë kujdes nga rikthimi i praktikave, ritualeve të cilët në ndajnë nga krishti. Në nuk bëhet fjalë vetën këtu për herezin e judaizmit, por bëhet fjalë edhe për disa praktika rituale të cilat ne i trashëgojmë dhe nga paganizmi dhe aq më tepër në datën 1 që është data e vitit të ri fatkesisht njerëzit por mund të themi edhe të krishterët bien në disa gabime në disa praktika rituale fatcielse duke menduar se me këto do fillojmë një vit të ri të bekuar dhe një vit të ri të mbar. Por e kemi gabim, sepse nëse këto praktika rituale nuk na lidhin me Krishtin, atëherë këto bëjnë dëm i madh, sepse na ndajnë nga Krishti dhe na çojnë në idhujtari dhe nxisin xhelozinë e Perëndis dhe qortimin dhe dënimin e Perëndis. Prandaj dhe apostuli Pavli thotë çdo gjë që do bëni të hani, të pini dhe çdo gjë që ta bëni ta bëni për lavdin e Perëndis. Kështu që leta fillojmë këtë vit të ri duke u mbështetur në besimin në Zotin Jezu Krisht, duke u bashkuar me Krishtin sipas misterëve të Kishës dhe duke vazhduar të ecim në Krishtin, sepse tek ai ri gjithë plotësia e Perëndisë dhe nuk ka bekim tjetër dhe shpëtim tjetër që mund t'i vijë njeriu vetëse nëpërmjet besimit në Isu Krishtin me anë të mistereve të Kishës son katolike, apostolike dhe ortodokse. Dhe për shumë vjet, një vit i bekuar nga Zoti, i cili është burim i çdo të mirë. Amin. Dëgjojat komentin e letrës apostull Paulit drejtuar Kolosianëve